kanë shkuar që ardhë, edhe nëse do të dy palet do të kenë menduar, do të kenë pasë në kokë një gjithë të tilë, do më thonë, nuk e besoj që kanë morë kurajun me shprejhë aty hapur pra njeri tjetërit, do më thonë. Por, ne isha duke ndërprej më abeti, të kjo të kë simbolika që ka afruar Vjosa dhe Albini, do më thonë, këtë rast për të kë elektorati, së të mështë elektorati rrugovistë. Shikoni vërtet... Thatë elektorati rrugovistë ka pa Albini si rrugova i dytë? Po, pikeshtë. A e sigurët, po? Pikeshtë, pra ndaj nuk është që... Tha 100.000, po aty po bëtë fjallë për 300.000 votu që kanë shkua... Spaku në ishtë. Po, dhe më thonë që kanë levizë nga lëtë këja, kanë shku... Ka po Albi Kurtin si rrugovit, po kanë shku për Vjosa Osmanin, sepse në zhjetë në prate, kora ishte shumë ngusht, dhe të dytë ishin kandidat për kryeministë. Po, po Vjosa Osmani, dhe më thonë, ka qenë një, dhe më thonë, vetë faktë që Albini po afrohet me Vjosën, dhe më thonë që kjo simbioz, dhe më thonë, ka qenë një farloj garance. Vjosa ka qenë garansi, po. Po, dhe që... Edhe fakti që është e Albini të rrugov. Ja, rrugov... Të kishtë dalë Vjosa vetëm, elektorati rrugovist të kishtë tonë kësë banë kurgjo, edhe ju kishtë fitu 2-3%, do më thonë. Po duke u kombinuar, me Albinin, është fitu besime edhe simbioza. Ta shkjo e kam bajt me flamurin, vërtet që e president dhe rrugova, por Albini për shembol, në kuptimin, gjithmonë në fjallurën e vetë të Kosova, kur fletë anglisht, si që ka thonë Ibrahim Rugova. Ibrahim Rugova, asë njerës ka thonë Kosova. Gjithë një, edhe anglisht kur ka folë, edhe frëngjesht kur ka folë, gjithmonë ka thonë Kosova. Ndërsa Vjosa Osmani... Kështë pika e parë për bashku se Albinit me... Ta shë kanë drua dhe Edi Rama, do më kërja kanë edhe... Po, ndërsa Vjosa Osmani e thëtë vazhdimisht Kosova, Kosova. Asë njëherë se asoj si duket me... është më anglisht më anglisht me theks. Pra këtu është Albini më rrugovist i sa Vjosa Osmani. Sigurisht që është më rrugovist. Tjetër është më... Absolutisht jo. Në kuptimin... Prof, Albin Kurti është ekstremi majtë rrugova u ka një djallë. Po, a di mbra ato, pa i s'ka nevoj të që parë në Kosovo. Qishë në start. Na po flasim vështë për... Unë po flasë për shkonë, s'po thamë që ajo në kloni Ibrahim Rrugovës. Jo, asë që parë afronë në këndvështrimin. Po, në kurse, jo, që edhe një diçka. Kosova, Kosova, aja, oja nuk e bëjnë të nëgjajshëm, apo jo? Kosova nuk e bëjnë kërësisht të nëgjajshëm, po ajo nëgjajshmeri eksiston. Me ditë që i fiton zjedhët edhe shalin e merë, po nuk besoj që... Jo, edhe një diçka, Visar, shiko, Albini është ma njërzur se Vjosa Osmani. E keni po për shumë kërë e plaka e pu dhë dorën, skuqet edhe këtë këthejnë një pu dhë dorën. A mund është me imaginë? Vjosa Osmani të pu dhë dorën e plaka. Jo, më së përshën qitë nivellë, se sinqeresht. Po këtë regonë... Umërë po ka përqafuve, ka përqafuve dhe Vjosa Osmani. I kemi pa dhe ato s'ke. Kjo që është ja është shumë personale dhe nuk mundu mi...